Kemi vite 18 vite që jetojmë këtu. Jetojmë në kushte shumë të vështira. Nuk flas nga anë e partive, as këtë, as këndë. Ne duam një drejtim, të jetojmë të tërësit që jetojmë të tjerit, të jetojmë edhe ne. Përse duhet të jetojmë në këtu? Ty në shpitë tonë të bjetë të pikëtë, po ku zimë ku të shtrimë, ku të flemë. Bjenë darë ka bjenë data për neve. Jetojmë në një gjendje shumë të vështire. Nuk kemi asgjë. Jemi të papunë. Neve jetojmë në këtë shtëpi, jetojmë tet veta. Jemi katër të rritur dhe katër të vegjël. Bashkia Korçë na ka sjell dy ushqime. Ktu e një vit kur ra pandemia, që ra virusi, edhe na kanë harruar se ku jetojmë. Nuk duan t'ja dinë. I shikoj gjërat që janë shumë të vështira për jetesën. Nga bashkia nuk kemi patur asnjë mbështetje. Gjithmonë kanë ardhur dhe na i kanë mbuluar me gjëra shumë të vogla. Kanë premtuar shumë gjëra, vinë gjithmonë edhe gjithçka mbetet në pause. Si është jeta? Jemi shumë fukarin, janë pa punë, asnjë rregullim nuk po prabajnë. Vinë këtu që vinë që kërkojnë votën, asë në rëgullime i qëfarë. I qëfarë.